nga ana Zotit Kurti. Jo, po nuk e ka mundësi. E habitshme apo jo? Nuk e ka mundësi Kurti për ta zgjedhur as përbën paradoks për ju. Jo, zonja Osmani ka pas mundësi me zgjedh, nuk ka dosh. Fatime, edhe më thuje me hapun se sa marrë. Nuk ka pas mundësi. O Fatime, nuk ka marrë. Nuk ka dosh, ka oni ku fitu 2 pol zgjedhje vet. Pse me kandidu ty? Nuk ja ka bërç, po për tek sa e konsideroj që nuk i ka numrat. Për ju. Ma herët e tha vet Halili tha që Kurti numrat bëhen Fatime. Numrat a ka qenë habitshme për ju prishja e këtij Niçoll? Matematikisht nuk ka mundësi të ka pas numra. Çfarë Niçoll e këtij Niçoll politik? Shumë e thjeshtë. Pyetjet nëse mundesh shkurtimisht. A mundesh? Të lutem. Shkurtimisht. Unë e konsideroj që Prit, Fatime, jepi atë një përgjigje se po do me bëni intervistë me ty. Fatime, a ke pas ndaj notë të parahatshme nga prishja këtij Niçoll? Jo, unë e konsideroj, nuk kam qenë një qatë. Ndaj notë që Niçoll politike kom fjallën. Jo, e konsideroj që duhet kemi kujdes në terma që përdoren. Një qatë politik figurativisht jo përvojnë që është ka me zgjidhjet kë kur, vallaj. Konsideroj që reputacioni publik duhet të ruajtur. Ka drejt zonja Fatime. E konsideroj që çdo bashkëpunim politik që fillon një ditë edhe do të përfundoj, sepse është gjoja më normale që mund të mendoj. Ky divorc politik. E konsideroj që Kurti atë ka shkaktuar trazira emotive ky si bashkërrugtar të tij politik, por si ka nëse mundesh po ta bëj me jepi arritit vetëm pak, Halil, vetëm pak. Shqipëroj me Satarit, më zhitet auto ka rafta në mullak, e s'më zhitet për që prishet një qoj